Faleminderit për lidhjen Vullnet, po pra jemi tek selia qendrore e Lidhjes Demokratike të Kosovës, subjekt opozitar i cili tha se do të presin të shohin zhvillimet që do të ndodhin në Bruksel ndërmjet ekipit të Albin Kurtit dhe ekipit kundërshtar ose ekipit tjetër të Aleksandar Vučić, presidentit të Serbisë. Këtu në selin qendrore të Lidhjes Demokratike të Kosovës kemi parë teksa zhvillohet puna normalisht prej antarëve të këtij subjekti apo të kësaj partie, ndërsa jashtë kemi takuar pak më herët deputetin e kësaj partie Besian Mustafën, i cili na tha se nuk e kanë një agjendë të këtij takimi dhe se nuk dinë se çfarë të flasin për të. Ndërkohë tha se do të japin qëndrimet e tyre apo qëndrimet e Lidhjes Demokratike të Kosovës pasi që ky takim të përfundoi apo të dihen se çfarë u bë nga ky takim. Ndërkaq burime brenda këtij subjekti opozitar, brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës, na kanë thënë se duan që ose do të dëshironin që pjesë e kësaj marrëveshje të ishte njohja reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Mirë po, këta kanë shprehur dyshimet e tyre se çka përmban kjo marrëveshje apo se nëse është kjo marrëveshje ajo franko-gjermane e cila është publikuar pak më herët për të gjithni. Si që tha të vjodhë ma herët, nuk ka pasur qëndrime as nga Lidha Demokratike, as nga partit e tjera opozitare, lidhje me zhvillimet në Bruksel. Shumë për këtë lidhje të drejt për drejt.